Realisht ka filluar të ndodhë klimatizimi me situatën e re të shpëndarjes së pensioneve. Dihet që kompania Posta Shqiptare është një kompani reformatore. Çdo vit në gjithë shkallët e standardeve të reja, gjithmonë në përfitimin e kualiteteve të shërbimit në favor të klientëve tanë që ne i quajmë mbreti ynë. Kjo është një reformë që do të vinte. Posta Shqiptare është në prag të informatizimit të proceseve të saj. Po? Dhe të bësh një program informatizimi do të thotë të sintetizosh të dhënët. Dhe të dhënët nuk mund të sintetizohen sipas dëshirave ose sipas rrëmujes, por duhet të kenë një linearitet. Pra, të zbatosh grafikun do të thotë të vesh një rregull siç ndodh në të gjithë botën. Tash ne mirë kuptojmë që të gjithë ata që kanë probleme, kanë halle, madje kanë nevoja të ngutura, natyrisht ne i mirë kuptojmë dhe ndërhyjmë në momente të caktuara dhe për t'i mbështetur. Po. Po, ama, ne kemi nevojë për njerëz që kanë personalitetin e tyre. Njerëz që vinë ditën e caktuar, marrin pensionin dhe s'ka pse t'i luten sportelit për t'i trajtuar në mënyrë të veçantë jashtë rradhës. Kjo që kolona parë në cilën në mbështetëm. Kolona dytë është pensionistët duhet jenë të ndërgjeshëm për raportin e marrëdhënieve që kanë me sportelet e Postës Shqiptare. Për këtë, në të gjitha faqet e zyrave postare, janë të afishuara dokumentacioni bazë i marrëdhënies së Postës Shqiptare me ISSH-n, pra marrëveshje, akt marrëveshje e postës, dokumentat që duhet të verifikoj pensionisti para marrjes së pensionit, madje është një formular i cili adreson pensionistit për mënyrën se si mund ta marrë pensionin në shtëpi. Po pse pati atë, pse u krijoi pështjellë? Po pikërisht këtë lloj aritmetike do t'ju shpjegoj. Pensionistët janë po ato, numri zyrave po ato, numri sporteleve po ato, punojësit janë po ato. Datat janë ndryshme. Datat janë këto data që do të jenë sot e për gjithmonë për çdo pensionist që do të marrë pensionin e tij. Pra, është vendos rregulli dhe kuptohet, çdo gjë e re që futet në formë inovative ka problemet e veta sa të krijojë shtratin e vet. Sot jeni i qetë? Unë sot jam i qetë, sepse unë jo sot, po që dje në zyrat tona është këtu normaliteti. E garantoj gjithë pensionistët që fondet janë. ISSH-ja ka xhiruar gjithë fondet ke Posta Shqiptare dhe sipas regularitetit që kanë listat e pensione, ajo bën xhirimet. Do pensionistët mos kenë asnjë merak. Qeveria ka para. Dhe këtu është ajo që unë ndjej revolt në vetvete, sepse pse? Në mënyrë kriminale përhapen opinione që shteti Shqiptar. Po. Zoti Goreja e di këtë. Ata njerëz, atyre njerëzve unë i bëj apel. Mos luani me nevojat e njerëzve. Mos luani me shpirtrat dhe lodhët. Po ta bëj pyetën kështu, është e politizuar kjo? Po unë them që kjo është një solucion që ka politikë. Ka biznes, ka dhe prishje interesesh. Dhe biznes? Gjë më thënë, se politikë unë e kuptoj, po biznes por, nuk e kuptoj. Të shi, shërbim në pensionëve nuk e po vetëm Posta Shqiptare, e vetëm dhe bankat. Kjo është betej për marrjen e klientit. Kjo është biznesi. Do dhe në që ka konkurencë ka politikë të bankave me Postën Shqiptare? Bankat duhet të marrin shërbimin e pensionëve, të marrin total, sepse ka të bëj me keshin. Të gjithë duhet jenë sigurt që ne garantojmë pagesën e pensionit të tyre. Të gjithë do të jenë të sigurt që gjithçka po bën Posta Shqiptare është në të mirën e tyre. Për një gjë duhet të jenë të sigurt që ne jemi posta e tyre. Ne jemi Posta Shqiptare dhe mbreti ynë është klienti. Por në aktivitetin e postës një vend special zënë pensionistët, sepse ne respektojmë mundin, djersën dhe sakrificat e tyre.